Gjykata ka lënë në burg Gjergjinin, autorin e plagosjes së 43 vjeçarit Hilgjini. Ngjarje kjo e ndodhur më 1 dhjetor në fshatin Balldret të Lezhës. Në seancën e zhvilluar me dyert të mbyllura, 69 vjeçari ka deklaruar se ka pasur konflikte të vazhdueshme me fëmijën e tij Hilgjini, por ditën e martë kishte dalë para me armë për ta trembur, pa pasur qëllim ta vriste. Ndërsa avokati Petrit Mohilli kërkoi një mas lehtësuese me pretendimin se i moshuari ka probleme shëndetësore, pasi vuan nga zemra. Kjo kërkesë nuk u mor parasysh nga gjykata, e cila referuar provave të paraqitura nga prokurori Arben Agovi, e cilësoi të ligjshëm arrestimin duke vendosur masën e sigurisë arrest me burg. Ndërkohë vendimi i gjykatës së Lezhës pritet të ankimohet nga pala mbrojtëse në gjykatën e apelit në Shkodër. 69 vjeçari Gjergjini i zuri prit dhe qëlloi me automatik fëmijën e tij Hilgjini teksa ky i fundit po dërgonte fëmijët në shkollë. 43 vjeçari mori plagë në këmbë dhe ndodhet në spital jashtë rrezikut për jetën, ndërsa nga plumbat shpëtuan mrekullisht bashkëshortja me fëmijët e mitur që ndodheshin në automjet. Të dyja familjet ishin zhvendosur nga zona e Kallmetit në fshatin Balldre, ku kanë lindur dhe konfliktet e pronësisë, të cilat kanë vazhduar për afro 15 vite.